Zona e Alidemi dhe Kodra e Priftit në Tiranë do të jenë dy zonat e para ku do të nisë çmontimi i depozitave të ujit në kryeqytet. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia e bëri me dije nisjen e këtij aksioni pas nënshkrimit të marrëveshjes me Suicielsit dhe USAID për përmirësimin e shërbimeve në këtë sektor jetik për qytetarët e Tiranës. Zonën e Alidemit në Kodrën e Priftit e në disa zona tjera do të fillojë çmontimi i depozitave. Është një lajm që është pritur prej 25 vjetësh, si janë dhe një burim infeksionesh prej ujit që nuk qarkullon edhe të gjithë mikrobeve apo papastërtive që depozitat grumbullojnë. Ndër të tjera, Velia i paralajmëroi nisjen e një aksioni për lavazhet që punojnë me ujë të pishëm dhe foli për shkarkimet masive në ujësjellës. Kemi pasur në ekses qindra e qindra punonjës që nuk vinin fare në punë. Kemi pasur për një sahat 2-3 faturist. Kjo është pasens. Dhe këtu jemi që të sigurojmë një kompani që ndrushme, ta menaxhojmë këtë me gjitha parametrat e një tregu konkurus dhe jo të kthehemi në një parking politik. Drejtori i ujësjellës kanalizimeve prezentoi projektin e ri, i cili do të jap fund mbi faturimeve. UKT përballet çdo ditë me sfidën e përdorimit të sistemit faturimit, i cili nuk është në gjendje të përpunojë të dhënat aktuale duke krijuar probleme në faturime. Nuk është fleksibël dhe shumë procedura bëhen manualisht. Tashmë, me zgjerimin e zonave së shërbimit, është e pamundur që ky sistem të përballojë përpunime të dhënave të shtuara. Ndaj, për të ndryshuar situatën, do të fillojmë një projekt bashkëpunimi me USAID dhe Bashkinë Tiranë në lidhje me aplikimin e një sistemi të ri faturimi dhe kontabiliteti. Kryebashkiaku Erjon Velia njoftoi se tashmë të gjitha taksat e bashkisë do të përfshihen në faturën e ujit.